Artistët në historinë e njerëzimit janë parë si krijesa më pranë në Zotit. Përballë sipërfaqes së bardhë, ata janë konsideruar si qenie të ngjashme me ta, me mundësinë për të krijuar nga hiçi shumë çka. Por raporti i tyre me historinë është i ndryshëm, nisur nga pozicioni gjeografik apo nga hapësira kohore ku ata janë vendosur. Këto dy faktorë mbeten përcaktues për ta. Studimi më i fundit mbi historinë e artit shqiptar ka mbritur së fundmi nga studiuesi Ermir Hoxha. Quhet Historia e artit të shqiptar 1858-2000. Ermir, mirë se erdhe në rubrikën tonë. Mirë se u gjeta. Ky është një studim i dytë pas një studimi tjetër që ne publikuam pak kohë më parë. Do të ketë qenë një punë kërkimore e bukur. Çfarë përmban kjo vepër? Po në fakt është një punë kërkimore gati 2 vjeçare. Kjo vepër është munduar të ndërtohet si një vepër klasike e historisë artit. Përfshin 150 vitat e fundit të historisë së artit shqiptar, daton nga 1858, që është një vit jubilar, më themi, për artin shqiptar, pasi lindi mazhi i parë realist. Mazhi i parë realist për pjesën më të madhe të publikut, ndoshta mund të ishte në memorien e tyre mund të ishte një imazh pikture, por nuk është ashtu, është një imazh që vjen nga mediumi i fotografisë, që në atë kohë ishte një medium shumë modern. Dhe ky është mediumi i parë që hap siparin e një arti realist në Shqipëri, ku Shqipëria ishte akoma pjesë e një dimensioni oriental. Si është strukturuar ai? Çfarë përmban çdo kapitull i këtij studimi? Studimi është ndarë në 5 pjesë. Është pjesa e parë është pjesa e Shqipërisë akoma pjesë e Perandorisë Osmane. Fillon siç ju thash 1858 dhe zgjat deri 1912. Pra Shqipëria ndarë në vilajete ku Shqipëria është akoma pjesë e një realiteti despotik, patriarkal, kur arti akoma nuk kuptohet mirë se çfarë është, dhe akoma më pak kuptohet funksioni i tij dhe profesioni i artistit. Në këtë periudhë kemi fotografinë dhe pikturën që ecin për krah, kemi mungesën totale të skulpturës, por është si periudha e parë e cila shkëputet pikërisht nga periudha ku arti religjioz, nga periudha paraprirëse, ku arti religjioz është dominues. Pjesa e dytë është ajo që quhet pjesa e institucionalizimit të artit, është pjesa kur arti zhvillohet në monarkinë shqiptare, monarkinë mbretit Zog, dhe pasaj do pasohet me pashmangshëm periudhën e komunizmit, që është periudha që ngren më shumë pikëpyetje, është ajo që ka më tepër kuriozitet, ku ndryshon funksioni i artistit dhe i artit në përgjithësi, por të mbytur me periudhën e fundme të saj, është fundi i viteve 80 dhe gjithë vitet 90. Kjo është periudha ku kulminon në vitin 2000, është periudha kur artistët shqiptarë më në fund trokasin në institucionet më të mëdha të artit pamor, siç është Bienale e Venecias. Në fakt është fat dhe shumë bukur që Shqipëria më në fund ka prezencën e saj në Bienalen e Venecias, edhe këtë radhë kishim. Pse lindi nevoja e shkrimit të këtij studimi, të kësaj vepre, Historia e artit shqiptar? Po, në fakt është pjesë e nevojës së brendshme të një studiuesi për të hequr disa piketa se ku duhet përqendrohet më shumë. Është nevoja për të periodizuar, është nevoja për të kuptuar se sa ka ndikuar e shkuara në artin prezent shqiptar. Dhe për çdo studiues e shkuara është një nga momentet më të rëndësishme për të kuptuar të tashmen, po ndoshta edhe për se jo për të projektuar të ardhmen. Dhe duke u shtyr thellë në histori, fillova të kuptoj që artistët shqiptar kishin qenë shkak pasojë të njëjtës të njëjtit format. Kështu që mundesh të shtyhesh gjithmonë më tepër në kohë për të kuptuar se ku kishte një nisje dhe ky studim pak a shumë marrë formë në këtë kuptim, duke studiuar gjithmonë më tepër artistët shqiptar, formatin e tyre në kohë të caktuara dhe se si ato prezantohen pastaj sot. Ermir, me sa duket ka mbritur një ndërgjegjësim i mirë për këtë histori të artit shqiptar në këtë kohë dhe kjo është një kohë e mirë me sa duket. Më vjen mirë për këtë studim që ka ardhur. Çfarë plane keni në të ardhmen? Këto vepra janë shumë bukura. I bëjnë mirë brezit të ri, na bëjnë mirë ne. Po, mendoj që kjo punë studimore do pasohet në një vëllim të dytë, e cila patjetër do të takojë një brezi më të ri artistësh, i cili e merr stafetën në vitet 2000 dhe e pason deri në kohët që jetojmë. Patjetër që kjo histori e artit do vi shumë më vonë, do vi pas disa dekadash, sepse kërkon çdo histori kërkon kohën e vet pikurisë artistike. Dhe të ftoja gjithë artistët që me kontributin e tyre mund të më sugjerojnë mbretje ose nuk e di, çfarë ato kanë mangut në këtë libër për ta rikuperuar në botime tjera, pse jo. Ermir Hoxha, faleminderit për këtë vepër që na solle, lexuesit shqiptar, brezit e ri, pse jo, dhe ne jemi të gëzuar në fakt që kemi marrë këtë vepër sepse kemi folur shumë mbi historinë e të bukurës në Perëndim, për historinë e artit modern, bashkohor, të huaj, por shumë pak studime dhe artikuj ka për historinë e artit shqiptar. Faleminderit që erdhe sot në vitrinën e librit dhe faleminderit që prurë këtë studim për lexuesin shqiptar. Faleminderit juve.
Historia e artit shqiptar nderuar teleshikues 1858-2000 është dhe sugjerimi ynë për javën që nis nesër. Në rrugën e historisë, vëzhgojmë se për herë dukuritë e dy fytyrësisë janë formuar në një bordë nga njerëz, të cilët kanë kërkuar pushtetin e mbretit, të perandorit ose të udhëheqësit. Në bordet ku ata jetonin, gjendja ishte gjithmonë e pasigurt. Detyra e tyre ishte të shërbenin pronarëve të tyre, por nëse silleshin me servilizëm dhe ndiqnin favore të dukshme, të gjithë ktheheshin kundër tyre. Nga ana tjetër, ata duhet të ishin edhe mjaft të kujdesshëm ndaj obortarëve të tjerë, të cilët nuk ndalonin për asnjë çast të komplotonin kundër tyre. Nëse bota duket si një intrigë e madhe obori, ne jemi në këtë grack dhe nuk na intereson të mbetemi jashtë loje. Atëherë, cilat janë rregullat që mund të na çojnë drejt suksesit? Ligjet apo normat që rregullojnë jetën tonë në marrëdhëniet e përditshme të punës, me prorët dhe jo vetëm? 48 ligjet e pushtetit është një libër për mendimin tim shumë i mirë që duhet ta kenë në dorë shqiptarët, sepse ai është sinteze historisë njerëzore të mbi 3000 viteve. Se si kanë funksionuar shtetet, se si kanë funksionuar liderët e tyre, si kanë ardhur në pushtet, si vinë ata, çfarë përdorin. Janë ato ligje që ne i ndeshim përdit në jetën tonë, por ne nuk mundemi dot që t'i kuptojmë. Libri 48 ligjet e pushtetit të Robert Greene është një lloj udhëzuesi i artit të goditjes nga anët. Këto ligje bazohen në shkrimet e njerëzve më të pushtetshëm të botës, të cilët studiuan dhe përkryen lojën e pushtetit. Libri është një studim mbi pushtetin, edhe pse kur e lexon atë, duket se çdo frazë e tij ka lidhje me jetën tonë, sepse pushteti mbetet gjithmonë joshës dhe mashtrues në mënyrën e tij. Për shembull, ligji i parë thotë asnjëherë mos erësoni figurën e shefit. Dhe pse duhet ta bëjmë këtë? Dhe jepen arsyet. Dhe shembuj konkret. Midis këtyre shembujve ka dhe aforizma, prralla të vogla ose histori të ardhura në funksion të këtij ligji, për të na bindur dhe për të dhënë atë konkluzionin pse ne nuk duhet ta bëjmë ose duhet ta bëjmë. 48 ligjet e pushtetit ndryshe janë ligjet për të qenë një lojtar i shkëlqyer dhe njohës i mirë i qëllimeve të tjerëve për manovrat e tyre egoiste. Libri është dhe një argëtim ndër të tjera teksa e lexon, sepse kupton që perëndite zemërohen me pushtetin e të paaftëve që nuk shohin në thellësi fuqinë e pushtetit, por vetëm duan të jetojnë mirë.